Ky projektligj priste në sirtarët e kuvendit që prej vitit 2018 të miratohej. Papritur Komisioni i Ligjeve, je shkundi pluhurin dhe vendosi në tavolinën e punës, pikërisht një ditë përpara se në Tiranë të vijë për vizitë zyrtare Ministri Jashtëm Grek. Është pikërisht projektligji për censin, i cili përgatit rregullat se si e gjithë popullësia do të nënshtrohet një pyetësori të gjerë mbi ekonominë, çështjet sociale, arsimin, gjuhën, por edhe do të vetë deklarohet për përkatësim fetare dhe atë etnike. Është pikërisht kjo e fundit çështja më e nxehtë, pasi majoranca po çon përpara ligjin i nxitur nga një rekomandim i Komisionit Evropian që kërkon të mbahet censusi. Kusht ky i futur me kërkesë të Greqisë që kërkon të dokumentojë se sa minoritar grek jetojnë në Shqipëri. Mjaft i rëndësishëm, po ashtu edhe mjaft delikat për trajtimin e çështjeve të caktuara në të cilat Republika e Shqipërisë është në avangard dhe mund të krenojmë me standardet e krijuara edhe në aspektin e orientimit dhe përcaktimit të drejtave të minoriteteve apo pakicave etnike në përgjithësi, orientime ndërkombëtare detyruese për Shqipërinë sikurse një rregulloret e EBS. Me gjithë këtë, majoranca apo qeveria nuk kanë një parashikim të saktë se kur do të bëhet ky pyetësor, proces që do të udhëhiqet nga instati. Nuk kemi asnjë referim kohor. Nuk kemi përcaktim se kur zhvillohen censuset. Nuk kemi një periodicitet të tij. Jo zyrtarisht, opozita jashtëparlamentare tha se ka rezerva pikërisht për kohën se kur do të zhvillohet ky pyetësor, teksa kundërshton mbajtjen e tij gjatë një periudhe zgjedhore.